Hadi nale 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 Voltas hadi. Hadi knast ne pachleuschen. Hadi lati hadi hadi. Hetz. Hadi ktu. Hadi lati be busla. Hadi ktu. Knast ne leuschen pak. Kapne se ne lulli ne tish. Hadi çashtu. Kapne çashtu. Bravo. Çere kë çashtu. Çishtu zbat me lon lokumin për funcionimin. Çashtu. Çashtu. Knast ne çashtu. Knast ne leuschen tani edhe kur te pini ktu. Askiti e ho haje. Po pi edhe ti. Çashtu. Pini sot dënik na apet ju bionë. Çashtu, ikmish pak të masë. E, Dagolla, kur për dëni me hongër buk? Si tash? Që sa janë nëzën punës me njerë që është me rasë, që është me shtikë të të brena? Hajt kapni për në një, masa një javë bjetë bilja, javë rosja, për lëna të brana, ka 5 cëpa, edhe ka jogurt për mi, hajt që aty, hajt e që... Që mi këni hopër e sy dhe e s'ka për në, shnel, shnel! Kuku! Qatë të baknasht lëshkën, o, shqyër që më rrini i mri me po, në fund që të farë, lëmë që shtu, më të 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 shira? O, hirë të rejë që me dojnë bomi sa ila pilotit dhe që pati aqit një pëtë s'ko me njo. Në kam. O, në pështirë. Në pëjmë bravë që po në që me pëtë. Me... Eko, ka të sa dërë se skiva dhe ma me posë që si që fejtë. E kom prish bravë. Ku, ku! Ku, ku! Ku, ku më në qkajni të bo, hej! Të zërë. Të thymë për një me ku e keni t'i qenë bre krytë, sot jo thymë, të thymë, qka u bëkës të kushu ka thonë me thymë? Shefi nga ka thonë. Shefi, ua edhe ma mërë me nja për t'ka zë edhe kome poaj, kome poaj edhe ju kur t'ju i që kishë këpë, pa! E pas ka një farë peshë kë, ha? Orhan! Gani metë, lëkonin për thejnë t'y menë të telefoni për t'ka në sotë. Ju bre, mos im shose si në zemër, po do kërë që... Zime më himere, për po një mëre... Po për një që ka u bo kështu? Së për di ka një me ta për të tjene i sana? Po... Qka ashtu? Po me të punë! Ju bre, zëm kuzhina, të jem kuzhinë, shpejtë, kuzhinë! Që në kuzhinë, që në kuzhinë? Kërë, gada kuzhinë, le... Po, kërë, në më... Lëkal se ko ka bo e zez dita. Lëkal për thëmë, qërdani. Ha, gani me. Me konë folje? Me babën. Babën tëna, babën tënë. Me tonë që jemi. Po, e bone impulsa, gjete impulsa, po. Që e boni kondor, hanë që aty për ditë ziza. Ju bre, më si më shosje. Më si më shosje, vëllau jam se. Hajde një më një bre! Hajde më re! Gjene një me muskë! Gjene një me muskë! Jasme, qëmë dika, qëmë dika, qëmë dika! A, në këpë bërë, bre! Në shërë vetë! A, që po! A, bre! Po, që shë më qëtë suar? Që shërë bitin? Pivun, për mu më rekel, që në të të... Falem dhe i rëkë. Oft, mirë fella. Pasa kur gjo, mërë. Pasa kur gjo, mërë. Mosër, këm gabu, mërë. Pane. Qëta është për një mej, pas ka bova kiti që ka lomi. Po shta? Se as pa shije ta, që edhe pije, ti pruna. Këllet shonë kënë pije e kitu. Se s'ke kalëzu që i kire në vema që e të bu. Malare në vema jo, po më doke si autostrada po kalon që. Po më se s'ka zeshe si autostrada t'u lish i morë me kire ish këma vru dhe këtu. A, na jem shëqerin. Shëqerin. Shë, kë shëqerin
që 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 nga bo lokali, ma konë shëqerin na haj, ka posa si ka posë 2 kila shëqerin në këtë banan. Kalimet. Gone. Kalimet. Gone. Kalimet. Ti si ma e fillë që i, a pun ka zënë qash, ka bëtë veç më se janis me mikojt, o, vod, bremet. Mi kam së lokali. Të dhe lokal? To! Jo, mëre, qa tymit, të qfar tymit, s'pas ka tymit, në beshe që ka tymit, po kështë ka tymit, ka tymit. E, kush e rio? Puntur. E, kush ju ka thonë me thy ju? Shefi. Tull. Ta po thojnë si ti u ke thonë me thy. O, ja bre, ja. Shefi, prindi, prinduci u ka thonë. A bobe ki shefin? O, po bre, ma se poqa, ha. Pas kanë zonë Orhani në banaku? Ja, ja, ti thuj, e pas kanë zonë Orhani në banaku! Orhan? Jo, Orhan, po hajvan! E, që kemi nuti kështu me bo, me naloneve pa puna? Na e, qka po thot bese po mdo këtë si me kanat, kur fëllë që s'tijet? Me kanat, një me ajo beten shumirë qka po thonë, që kemi nuti neve me nalon pa pun, bile, bile mu, ajtë ndë që une kam fëmije dhe duhet me jep me hangër t'i qka? Dhe krediki? Jo kredi, po kom kredi, sa kredi? I kom bile, bile, mësë jartë mërzi, qështë kredi që kom shku i kumar për mi liru shtrese? Ubo, oj, sërën! Gone, që u bu moj? Te aspe që ka u bu moja? Se zdi ta u boj? Orhan, ngo mirë që ka po thëmë, musë më intereson, une e du rogën për një vjetë fix për ndërprej, plus më sanë edhe kur kam të zanë e du edhe për 6 mujë tjera, adin kështu që është të zanin, më sanë i për 6 mujë e du edhe për 3 mujë kështu si gjusëm roga, peder, edhe më sanë i prapë me mërshdu dhe risa gjej punë, bile bile, që shtu më startë mërzi unë e një vanë lojme. Ubo, oj, Saran! E, unë e pështu. Gone, nit, me mëngu mu edhe na em, mu me mëngu, ju me të me njëherë shtatë zona. Që shmëra da imi shtatë zonë? Jo, jo, jo te, me mëngu mu, po thëmë, thash që këtu ti me mëngu mu, gane njëtë shtatë zona. O, fan, qka me bumë në natash? Që, njëtë, ardin qka? O, ju mjeshtër, a kape do të defa mësë i kemi qenë që aty dikonë? Jo, i mura e gruja. Je pjo me e leti ju binë që aty në defa. Anë, kërë sëmë të bëhaj gare. Asone. Orhan, he, se pashtë të më që ditë edhe të peqyë dhe të me fasu një kosesht e den, që shatim po të regosh këtu argëtues edhe në momente shumë sporadike seriote. Ku jeni argëte? Koko? Orhan? E ki buhtu lokalit? Nije mëre, nije mëre, prio Super Mario që në gjithë të... Pa, ku më konë, shumë një breu, pa të rrisë, mëre! Karimete, shumë ta mështë të thëjun! Ua, ku me të rrje! Qëre, pa të mytë u kelu, të adishtë, mëre, të me mytë, të adishtë. Mane, mane, mane nipat e nipit, mane se që allë ku thojnë nipat e nipit, uuuu, shka trafencen. Hajde, ullë qëtu, hajde, hajde, ullë. Kumë ullë, kumë ullë. Ullë diku, ullë qëtu, ullë, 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 zimar pa, hajde. Kusht ka thonë me prish lokalin për mbyt mu, kalëzën. Qërë, për mbyt mu, për mbyt mu, po nuk e kom thionë i lokalin. Mos rej. Po, pas po e thu mos reja. Më shumë se pa më të këru të ju. O, o, ma të, se nuk di që po ndodhë këtu. Ma që pa që vetë punëtor ti veta, ban, shefi në konë me pas, me fërë në. Qëto shefi kë? Pa cili? Aj me flekëtë moja. Në minuti! Që është hajvan, e këmë ditë. Për që është kaqë budol, me në jasë më kamë. Me mëngu mu, hishë nuk i farë një, bashë. E thjesht,
firion e petahull, jena i të arrestat. Ganimete, me arrestu arreston, po që kam i bo demit? Hej, po me folën e me babën e ti njëherë? Me bekime s'keni që ka fati në pejtë. Me babën e labinotit, Saran. Qata shumë ne? Fësa! Lërta! Asi ose mata! Aj se o që përgu aj! Ajo! Në odhish më në burdo? Se zelo, ava be, kuku tarza, në odhish më në burdo? Ja, për të zlojnë, që si të ma qore. Në mëjtë, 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 O, që qëllë babet? Qëllë babet, së përmojnë që? A, përre, a, se, që i qëllë ashtu? A, hajtë një shtarë! Moj, labinot se drejtë që i mushë! E të që të mushë si bagjar që u shumë, e? Ma, moj, moj, labinot gjalli e mësë gjitha të bukë që ta kumë vërë në në që të bitë, e? Shantë, s'ka dhëmë që au bukë se ma s'ha kërë e bona ki. O, shok jem. Ja, ja, ti ka dhëse që au bukë. Atë këmë thonë një qinë herë që nuk du instalime në lokalin tamë. Qëfar instalime, bërë, që akumë bërë, s'ku bërë në kur gjo, o, Tarzan? Po, kush pra? Ku ti bërë basha, thmitë, s'ku bërë kur gjo, në otë mosë. A që avni e vërtet, si djeri ju, ma gjemë djetë e koka, kur i bëm bëjmë thmitë, që të më në thotë të vërtetën. Artist, o djemë, a ju ka thonë që kë që i me demolu lokalin? Jo. Ja, shafje jo, vla. Po kush pra? A i me fërgjota. A i me fërgjota. Cili për cili, cili për shefi. Shefi. Shefi, vla. Labinot me na fol. Me na fol. E që ogra resi kjopa. Ta kompenzoj me një kafe. Nit një kafe, Labinot. Me qka more me ta qit? Qysh me qka nit me kafe? More nuk bën aparati. A, babe, ku ka aparati u për isha shumë e këndashit e përë. More, që ka pojnë të në këta njerës pa punë? Vala, bre, Saron, ti po më dhimë pëse shmas shumë ti. Pse, une pështove, në fel një shoqe. Alla, hili këka që mëso për me një që këtë buda. Saron, ti që mëse të ha. Ha, ta, të për të vjenë marre, ngru së martume, mi thonë, ta. Që në bura? Ku po shkon ai shot? Matiçan. E, o djem. Do djem këtna. Ku shumunat më kon mëre tjetër kush me flokata pas labirintit? Ku shoh çaki salon do gola avni u. Me kuje. Ah, kush ky? Mëre çezet ka baba e shansit. Jo, baba i shansi të t'u i la flokët në velipoj. Hej, shkova të përdojnë pak, a? Hej, këtë. Hej, Saranda! Ky më harimi. Mësë i ka shu flokët, mësë i ka rritë. Unë nuk pëdesha, jo s'pëdesha e postra, ka shku kanë gjithë e kësër që më nga të mua. Hajtë se ka me pak për të mirë. Qa boj mëra unë e pa punë? Ajt bre ganimet se zbot në me t'i kove t'fundit, kështu ashtu ma shumë koke kalu të fitahin bërgë se sa t'i ka t'i. Ma gërë, marë s'po t'je. O, kujnë shpije mo, o, bre! O, bërë! Qërë, qërë dhe, ardë boci? Jo, pëse? Dikush në ka sulmuë shumë keqë? Ma bre, valo ishta shëfiri botin me, ka, ty vidi ma. Artis, tani. A, fejt, shëmune, o gjodhe. Shëmune, po. A i vëm tho, o ne që i ngoba i zgudo kush me që dorë. Kadal, kadal, pal, mos ngot, se i re ashtu njëre të cihot, kadal të njipi i spanjallve, se nuk i karo ky, po i karo lokali i karo këti. A, humbjet! Pa, për krizën të në unë pasha zotën bac. Ty ben kofa i vidimi. Vilem thiri Daja Rodriguez pispon një tha para fatit. A, gatë, ki mërnu ti pe kolje. Me në mërë ka puçkë. E thiri bacën. Për çka? Qishë mëre për çka, pa përshë që në tikur se ka sëmu shumë keqë, e kam bo lokal, lokal i lomë. A të më përnë një mësumë këshë lefëtë?
Po dojnë e thimë shabosin, po shazote mas pari juve, dyve kom ju vro. Shemi! Se keni ljom me së ylja kolin. Vika! Luse, luse, luse! Bukuria që vre! O, Vika! Që shumë ka përmalimet për! Dhe vuj, luse! O, zotë sa mirë po dogë, që rëmë refleksa të pas kam bo! Oj, a i kom rriti, kom që u bishta cik të heri! O, zotë sa mirë po dogë! Hej, Vika! Hajtë alë zë mami njerë, bëqë të ashtina ishtë asë adin të shtiti, adin shtenë me kjesht pak si qërë këtu qërë atmosferë! Në lasë ka vakë, shtashtë me punë, ma vuj! Burat, burat i kom dirë! E, burat, se burat, për shka, konë? Sa burat? Tash për tash, vish një. Të len. Që të gjëks. Hëtë së përë, Fek, a ke menua jë? Ka dalë marë se unë e gjithë menoj që a ke me përdo. A ke menua, dhe ma morë qatë lokale, jë, hajtë tash, hajtë së më prasë të të. Për qa? Qysh përë për qa? Qysh të ka thy, ty me ma thy dhe bulë lokalin. O, shef, që me bona, që muj me punu, pa dojnë të njëtë pikurë. Ani nuse? Që, Lafik, që shtu? Që fa tre, bas, ku përshon, ka të se përzush? Këtë për thret ti shef, këtë ferkin. Ferkin mërë ato? Ferkin? Ferkin, ato? Fekën, a? Kjo është me flok gjota, kjo. Që kjo, a? Po, jo, i kom shumë flok, kjo s'me të bëjo një spot, nuse, a? A talë dhe unë, le vitë loka, bas. Me të botar, ta. Mu po më veqa me botar, që di unë e ju në kafe një dollë, në kafe mu një Qa të pije, mu i mja u pagu, se, kush nuk ka pipi bubajve, letë më ljargot, ju tjerët, hadini me muë. O, Fek, e une që kam derë tjerës për pipat e bubajve? Nuk kom diçka special, po ma vunë mirën vërë. Apo e une... Ty, e të mëri këtu? E të tu, hajde, hajde ullën. O. For, Fek. Orhan. Hajde, Fek, fol tash. Vaq, kësë metë po t'im shuin fukaralla këtë shkeljëm. Po t'e shpërthejm një 20 kohë që derin që jelin e Kosovës lartë. Ku është, Ferdinando? Qush, kush? Na bëbajt. E ku, Ferdinando? Qëtu, në përmijgje, sotë... O, që aha, qëtu, e... Katane, katane, sotë, në thashti mirë në veshma, thashti mirë në veshma, o, katane, katane, ullëri, shpejt. Këtë mund, vetë. Falem derit, o pjenit një shka. Qy shumëre njës objekt në prontë huj? Shumëre prone huj e bosit është, baca i giljetrat. Kende ke pyti mas pari? Kërkan se ko pyti, po pëse mjë vetë, aj biznesi njëherë të vjene shkonë. Pasha zotën për ju ka zojnë në fund, keni me mpusën që të dy faqin. Fojnë mëre! Unë e për thëmë, bac, hesopi ja u qëtë mirë. E jep një lëkolin e mërë një banisë. Sa? Dy. Sa? Afro dy. Afro dy, ha? O, bac, o, vallohi, ju duen se... Bac, që që për thëmë, ju duen banesa, dy banesa, se që sa o pofitimi ty për... O, babil, që me të reja të harë. O, bisha! Rehni sot doni, që edhe vetëm për rejë. Ati hapa se kjo punu kry. Mori fund, ma mirë nërni që ato dy banesa, se mës për jetë një pas një heqë. Kadal. E kë, kjo melja. Sa po merë kë? Kë, gjash banesa, dy lokale. Sa? Pa që farë gjarë me po baki të olim pëse, një gjithë... Kurri, oj, shama me ta mësë. Kadal, përse me kërë, në ty që ta mësë ma fërë. Ani, se më në mësë... Qërë në ku jam, këtu jam, në Fol! O, be, po ju bëj, ma mirë mërë një sto dy banesa se në fund këni me metë vesh njët keqe për funin së teren, që ty ju ben kush e këshyrë, kush jinër se ka heqe, ka më pëdrumë, balkonin pa gilindera, delë këm atje në balkon me këshyrë, t'i shka dhe... Ganimet te! Jo, përkonin s'ka, valdoj vesh në fund me këshyrë, qëre! A këthirë fetohun! Që, visa s'kardë! Postau në! Kila binut, tina jemi, jini të arrestuar. Se na? Që që?
për dëmtim të prurës private të Avne dhe Orhan Bobaj. I ndërruar i feta policë. Mistake o keshë një mërë. Po, stërë që të si! O, o feta, apo një dy fjarë me të thonën e... Ti bon. Nuk ish labinoti, po ish feka. Kush është feka, tash? Një djali mi gjëzërhonit, një fshatora, të një katër. Shë, që kjo amëre? Po, stërë! Va, bravo, bravo, që kemi pleqë? Fek i filluar punën, a? Bravo! Po, stëllë! Shiko, feta, ministri jam, a? Punë e madhe nëse je ministër. Paraligjit gjithë jemi të barabar. O, guja të lumë, që? Që më rarë, që dore, që dore. Polet një konflikt të ngrisim duart. Ullëmi. Jemi jo, feta. Ulli duart. O, ku më në rohë për shtetin, një më? Më falë një, edhe... Dë gjëni, mësë me kunjën këtë mahol, unë s'kisha me posë punë heqë. Vala, feta, edhe mësë me kunjën që këtë feka, ne kishim posë punë për breku. Feta, me në mundësive do kisha dëshirë të kemë një hapsin të athëm një fjallë. Po, mo, me blu hëllë, a? Fanderit. Ba, fa po delë që të tafronat e pushtetit. Urna? Shqo, nuk e di se a keni informata se këtu dhe të ndërtuat një objekt 20 kaqë, dhe të shpërthejim të qilin, dhe tjetë një objekt për cilin dhe të nga ketë lakmije gjithë Evropa, dhe tjetë një shej që dhe të simbolizoj krenarin e Kosovës në të ardhme. Shumë! Kur jo? A ju e një këndër pushtetit Kosovës, a? Qëtësi! Kush po ndërton? Zoti Begim Qoraj dhe zotëri Ferdinando Maria Rodriguez de Selam Bobaj. Investitor të huj. Pash në Spanjol, pa ta halesë në kanë jodë. Më qëfar Spanjol, mare me fekën, feka ka me ndërtu Spanjol. Bashk me Bekimin. Unë e madhe Bekimi. Paraligjit gjithë jemi të barabartë. Dhe paraligjit gjithë jemi të barabartë. Fjolla dhe dura leks të edhe leks. Se ta përkujtojo, lejtnanti, Bekimi është duke ndërtuar këto. Thash. Bekimi është ndërtuar. Ligjë është ligjë. Për të gjithë! Fanjeri, ligjë jo ligjë për të gjithë, si për Bekimin, si për krejtë, vetë fa! Orhan, e thira Bekimin marrë në fërkëra. Ku? Këto! E ti pëta, që pas ka thonë ligjë është ligjë për të gjithë, se edhe për Bekimin, kime po kur vjen Bekimin. Jo, po, respekt për familjen Qurri dhe për ty e së përmës. Respekt? Që farë respekt të ishtë ashtë atë, e? O, fin, pëta, a thonë me nga... Po, stohu në! Më shfonë në gjithë për e herë. Feta, apo një dy fjallë, një thonë. Po, është farë dy fjallë të jala i do, feta, si më të po më abet grave këtu. Qëtë si! Feta, hajde të rrë qëto. Më falë një moment. O, Avniu, ja këtu e kam kontratën që kemi formuluar për ty, për nëmi. Po, mëni me në nëshkru, jo, të orë hanë se endë je i mitur, të barë të shkru në nëshkru. Mos, të lutë! Ministra, ki kopje tjera? Kam edhe 10. O, pasha non, nga një metë, se ja për ty, ja për kërkonë. S'munësh. Vesh ta dish që mollo ku ma përqytyn e dy durve të ganimetit s'ki me hongër. Oj ganimet, mon për ganimet. S'ki për të telosu i ganimet. Ganimet, ta dish që për ty po e bëj. Që ta shke folë që shtë? O, ndoqi me polici, ndoqi me ushtri, kjo pun nuk bëndë. Po bëndë keqa. Bravo, Gjoni jam, bravo. Ti, fejk, edhe ti minister, punimet pëzullohen. Bëllë mirë, pasu, valla, pëzullohen e punën. Ua punëton, ujnë nuk pushani pak, me një naj pia, hajde se kini punu në gjithë vikën, bërë, qëtë. Ja, me një stash. O, fejk, qëar pushimi, ja ku e kam, o, beta, ja ku e kam gjenë ndërtimit. Qetësi! Qetësi, patrët pushteti, shtjekurin. Ho, Bekimi. Boj këtu, është ka për i pagujën e qërshmet! Hëshme! Bekim avljodhe! Prit nërë! Falni që tash që jarë Bekimi! O, Bekim! Hej, ndihmoj Orhani!
mirë, se këta kritë përdojnë një ashkatru jetën, karjerën dhe biznesin. Ane, sëmë, ane, aqë ka të e gratë? U bo, bikim. Aqë ka të e gratë? Vek! Qukon. Në ljodhë, bikim. Ullë. Ishe kom janë njës punës, bikim, punës ja kom njës, po vojim të nda ka dalë të lanshim me këta bubajt. Së mirën vesh dreshim me ta, shumë të undë. Dy banesa dhe s'janë ngjit. Dyja, okej, mëna. Dy pak për dogën dyja? Pis, bikim, ja dhe të banesa dhe dy lokale, ja s'ka punë, ku s'ka mabe, për t'kallëzaj. Bravo, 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 ashtu. Mos ma zgati më duon se takpus, në raj takpus. Minister, a ke matë projektin e leje në këto... Po gjitha i ka mo, bekim edhe projektin edhe leje, ma fale njerë me këtë vetahun se në nëzërë i problem. Vetahun? Qa mo, veta? O, bekim, respekt kom për ty edhe familjën qore, po punim me duke më ndërprej njerë. Më ndërprej? Po. Fek! Po, pe fillimi, dhe shabdi që... A i ke këtëzu pek që... Ja kemi da i banes, a i ke... Ma jam që mune men, për ty bëndia e ka... O, falmërës, bekim... Allah i lësë bëll, lazëm një mkon për njo. Shumë falmërës, zotit të pagohë... O, tak, dini, që kjo është korupcion live! Din më rrasë për shkeli! Pas mirja, bono, bekim, se vetë kem faja kem rritë murin, mirën vesh na me bobën e tina. Zotit rrujtë, bekim, se... Hajde, ditë me mirë, e punë në mojnë, shko fjalla, bi... Ej, zotit, bon, sa mullet me borë, ej! Sa problemo? Ej, laura, bi familje, jo të marë zëtë. O, bekim, zotit rrujtë familje, në fatë në shumë. O, fek! Zotit rrujtë, kësa dhe zëtë. Hajde, tash me da! O, feta! Qiti lëftë të vërru. Vetë me i dhamë t'i shkabës. Bërë dhe mërgjoni. Avni, katër banesa edhe dy lokale, s'kati. Ha? Po thu bekim, ha? Jo, ka da se shumë janë. Qabë jo vynë këtën e këta dyja nësë martumë, s'janë dhe shka i shresin. Ago! A jeti bobaj, a qka hamo me jeti? Bobaj, bobaj, po kësi me pare, ba. Kushe sa të bëllë, bekim? Qënë shpe? Oje, bëllë. Ti atë kanë të tullë? Benzin. Qësh benzin? Benzin me kallë vetën, mu frio. Për liberalisim, për lokalin që më kërë osur punë që shtu, për parlamentin grek, për krizën botnore, për kejtë për du. Kjusë me që tje mojnë një kallë. Orhan! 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 Orhan, djallim! Fole me bekimin. Unë varu vesh, le të dërtojnë! Mare, lejtë për, më raguri më s'kibenë se... Shë komu në shkretë për këta, dhe... Uran, ujke që ta? Normal, hajvan, hajvan! E keme dhe një sezon! Qush për shtatori ta? Ho, pra!